Shtëpia e parë thotë se nuk ka ndryshim në politikën amerikane ndaj Iranit, por nga ana tjetër nuk ka mohuar lajmin e letrës sekrete që dyshohet i ketë dërguar presidenti amerikan Barack Obama, udhëhecit iranian Ayatollah Khomeini. Zëdhënësi i shtëpisë së parë Josh Earnes në konferencën për shtyp ka komentuar lajmin e raportuar në media ku vjet në duke se lufta kundër organizatës terroriste të ISIS përfshin interesin e përbashkët midis Shubaz dhe Iranit. Nuk komentoj korrespondencat sekrete të presidentit Obama me ndonjë prej liderëve në botë. Unë mund të them vetëm se presidenti dhe administrata e tij nuk kanë ndryshuar asgjë në lidhje me politikën e ndjekur ndaj Iranit. Sipas të përditshmes amerikane Wall Street Journal, letra e dërguar në mesin e muajit tetor thotë se bashkëpunimi mes Shubaz dhe Iranit në luftën kundër grupit militant të ISIS është e lidhur me një marrëdhënie të arritur mes Iranit dhe vendeve të tjera në programin e tij bërthamor. Irani dhe 6 fuqit Shubaz, Rusia, Franca, Gjermania, Kina dhe Britania janë në bisedime për frenimin e veprimtarisë bërthamore të Iranit në kundim të hiqjes graduale të sanksioneve. Kështu ata po përballen me një vetim punim për të përfunduar marrëveshjen e plotë më 24 nëntor. Ndërka që administrata Obamës në javët e fundit ka intensifikuar luftën kundër ISIS dhe grupeve të tjera terroriste, ku ka shpeshtuar kontaktet me autoritetet iraniane. Mediat amerikane raportojnë se kjo është të paktën letra e katërt që administrata e Obamës ju dërgon liderve iranian dhe këtë i bën fshehurazi në mënyrë që të mos shkaktojë trazira në Izrael dhe në disa vende arabe.